Kryeministri Republikës e Kosovës, Zoti Albin Kurti, dje pas takimit në Bruksel u pa kaq nervoz. Kjo për faktin që jo vetëm se nuk u arrit marrëveshja, por edhe me çasin e emisarit të BE-s, respektivisht letësuesit Miroslav Lajçak. Kurti holli kritika në drejtim të diplomatit slovak duke thënë se ka paraqitur në Tryez një çndrim të Serbisë. Po e lexojmë sa për të rikuituar citatin që Zoti Kurti e tha para mediave, me njerë pas takimit. Unë sot dhe mora vesh pëse ka 6 muaj që nuk e cpu me zbatimin e sekuencuar të marveshës, sepse i është vën një penges kapitale që është në fillim e që është kushzimi sërbis. Këtë dokument nuk e kam pas me erët, nuk e kam publikuar, kam dëgjuar deklarata e kam besuar se janë qëndrime të një raspal, por për mua nuk i shtetë qartë se qëndrimi sërbis e shëndruar në qëndrim të ndërmjësuesit lajqëk. Në parimin politikë, a duhet realisht të diskutohet në tavolinën e negociatave me palën tjetër, nëse letësuesi në këtë rast të angazhuar, propozon të qëndrim të njërës palë. Pra, aktualisht kjo e bjen që ka marë anë. Kritikët e shumë të ndaj bëjes, cilët kanë qenë të pranishme dorën zemër në opinionin Kosovarë, Lajçaku dje i konfirmoj në njërën njërë, gjithmonë duke u thiru në pretendimet e palës Kosovarë të cilëve edhe u besojmë. Problemi është ky, pra a javlen të shkohet në dialog, po javlen të shkohet në dialog, por a javlen të dialoguhet kur lecu e së është dikush që merë anë, këtë ras Lajçaku. Pra po besoj, jo vetëm personalisht, por edhe në përgjithsi, nuk mund të negociosh me dikë për deri sa letë suesi e mbanë anën e njërës anë. Nuk përduan të komentojmë veprimet, veprimin e Zotit Kurti edhe deklaratat e tit më pashme, sepse e kemi komentuar edhe e dje me njerë pas të akimit, me gjitha të pëndalimi të lejqak. Ishë presidenti tha që në vitin 2019 e pat kritikuar diplomatin Slovak për qasin e ti në dialog madje edhe duke paralemruar se nuk do tjetë ajtë që do të arri marveshën. Po e ledzoj citatin, po e kujtojmë deklaratën e Zotit Thaci. Ish presidenti me 2019 e pa të thënë qartë që lojqakun e ka mikë, por nuk do tjetë ajë që do të asiguroj një marveshje mes Kosovës dhe Sërbis. Qështë që ka thënë sakë? E pas të tajnë dalimit të kritikat e Zotit Kurti, ndaj Zotit Thaci. I kam thënë lojqakut në konferencën e sigurisë në mini. Mikuim, kjo do jetë një punë e mirë për juve por ju nuk mund të arini marveshin mes Kosovës dhe Serbis. Pik. po dalin e po, fjallet të Zotit tha që më realisht po. Me dje, pra me qëndrimi dhe nëse kjo verifikohet sepse Zotit Kurti ishte ko gja izëshëm dhe nuk mund të jesh aq izëshëm përvesh nëse je duke fshehur diqka. Gjithë se si, mbetet që jetë, jo vetëm personalisht, gjithmonë pro çdo herë çfarë do dialogu, por shpresojmë që këto deklarime të Zotit Kurti nuk çndrojnë. Po shpresoj, sepse nëse është e vërtet, atë nuk ia vlen të shkohet në dialog ku lecos është Miroslav Lajçak. Pavarësisht a vjen prej një vendi që nuk e ka njohur Kosovën. Slovakia është një nga pesë vendet e BE-s bashkë me Spanjën, Çiprin, Greqinë dhe Rumaninë që nuk e kanë njohur Kosovën dhe ani pse un personalisht besoj që pavarësisht, Lajçak është diplomat karriere dhe sini me ka plëcimin e CV-s dhe jo që i bën ashtë shumë zgjide për mes Kosovës dhe Serbis. Por unë nuk duhet ta besoj që a i ka marë anë përshka të qëndrimit të shtetit ati. E fatë kur jemi të Lajçaku edhe bëheja, Peter Stano, zëdhën i si bashkimit Evropian, sot në një konferens për medje, mes reshtash para lajmëroj edhe masa të reja. Pra, përveç faktit që e pranoj se lojë që këta do t'i do t'u tregoj vendeve të bëjes, për farsusve të vendeve të bëjes, lidhur me diskutimit e djeshme e aty ku po kritikohet kurti, tha që mosat mund të letëson, por edhe mund të shtrangohen, duke përmendur edhe shemëllin shkupit dhe karotës. Nuk dhjet nëse do t'kjetë të tila ditve në vi, por betet e shjetë ajo që shpresojmë një pozicionim më të mirë të polës kosovare në dialog, sepse kritikat për Zotin Kurti tashma vështë se sovinë ashtu. Deri në video adresimin e rolës, gjithë mirat.